Nëse në qytetin numri i nxënësve në shkolla po ulet dita ditës, në fshatrat e thellë malor dyert e shkollave po mbyllen. Në fshatin Kokrev të Librazhdit, shkolla fillore është mbyllur, po ashtu shkolla në fshatin Bletës të Gramshit. Gramshi numëron 7 gjimnaze, 3 prej cilve këtë vit shkollor nuk hapën klasën e 10, pasi numri i përcaktuar prej 10 nxënësish në klasë nuk u plotësua. Në shkollat e tjera, nxënësit numërohen me gishtat e dorës. Largohen njerëzit. Po i gjen njerëzit nga ajo. I gjen njerëzit jashtë. Dikur këtu shkolla ka pasur shumë fëmijë? Po, po. Mbi 500 ka pasur fëmijë, 500-600 fëmijë ka pasur. Largimi i popullit. Ska. Nada ka dhe pesë kalamon që janë. Vesh shikosh atë kopshin aty. Sa nxënës ka pas për shumë dikur kjo shkolla? Kur kalonin fëmijët ikshin në shkollë në mëngjes këtu, kishin lezet rruga. Kushte e me? Bosh. Pesa, gjasht. Në bashkinë e Librazhdit për vitin shkollor 2022-2023 janë ulur në bankat e shkollës 322 nxënës më pak se në vitin shkollor 2021-2022. Ndërsa vitin shkollor 2023-2024 do të ulen 421 nxënës më pak se viti paraardhës. Pra në dy vite, numri i nxënësve ka rënë me rreth 750 më pak. Por zbrazja e shkollave është vetëm njëra anë e medaljes. Në anën tjetër, nxënësit e mbetur zhvillojnë mësim kolektiv, çka do të thotë një mësimdhënie jo e plotë dhe efikase.